Përshëndetje të ndëruar shikues, mirëseerdhet në magazinin informative 21 Live News. Nesër Kuvendi i Kosovës në rënd të ditës e ka ratifikimin e marrëveshjes për shënimin e vijës kufitare midis Republikës së Kosovës dhe Malit të Zi. Deri në këto çaste nuk ka ndonjë ndryshim të pozicionimit të palëve, konkretisht pozitës dhe opozitës rreth kësaj çështje. Pozita ka mungul se marrëveshja nuk e dëmton interesin kombëtar të Kosovës, ndërka që pozita të kundërtën edhe pse demarkacioni është vënë si njëri prej kushteve edhe për procesin e liberalizimit të vizave për qytetarët e Kosovës. Do të lidhemi në vazhdim me kolegun Burim Zariqi, i cili ka përcjellur në vazhdim çështjen e demarkacionit. Burim, çfarë pritet që të ndodhë nesër? Do të votohet apo nuk do të votohet marrëveshja për demarkacionin? Përshëndetje Antigona, ashtu si që thate dhe jo, nesër në orën 11:30 pritet të mbahet seanca e Kuvendit të Kosovës, ku në rënd të ditës do të jetë ratifikimi i marrëveshjes së kufirit me Malin e Zi. Në këtë, domethënë, në këtë marrëveshje, e cila është nënshkruar nga gushti i vitit të kaluar, është bërë temë diskutimi ndërmjet pozitës dhe opozitës. Kemi qëndrimin e palëve në pushtet të cilët thonë se kjo marrëveshje nuk bie në desh me kushtetutën e Kosovës dhe me ligjet e Kosovës dhe sipas tyre nuk i falet tokë Malit të Zi. Ndërsa në anën tjetër kemi qëndrimin e partive opozitare vetëvendosjes AAK-s dhe Nismes për Kosovën të cilët thonë se kjo marrëveshje është e dëmshme për Kosovën dhe sipas tyre me anë të kësaj marrëveshjes po i falet rreth 8000 hektar tokë Malit të Zi. Ndërsa theksojmë se vetëvendosja nesër ka organizuar edhe një protestë për ta kundështuar marrëveshjen për demarkacionin, ndërsa dy parti tjera AAK dhe Nisma kanë thënë se kundështimin e tyre do ta bëjnë vetëm brenda Kuvendit të Kosovës. Kundër kësaj marrëveshje janë edhe banorët e Rrugoves, të cilët disa herë kanë bërë protesta dhe kanë reaguar që sipas tyre toka e cila i takon atyre historikisht tashmë me këtë marrëveshje po i falet Malit të Zi. Për marrëveshjen për demarkacionin, kundër kësaj marrëveshje për demarkacionin janë dalë edhe disa analistë, themi njohës të gjeografisë, por që kemi edhe njohës të gjeografisë të cilët janë pro të kësaj marrëveshje. Pra, një tryez ja më parë është mbajtur për demarkacionin me njohës të gjeografisë dhe me palët në pushtet dhe ata të opozitës, por edhe pas përfundimit të kësaj tryeze nuk është arritur një konsensus midis pushtetit dhe opozitës sa i përket demarkacionit. Themi se seanca për demarkacionin është caktuar edhe kohë më parë, por që është shtyr një seancë e tillë dhe si pas njohësve politik thonë se koalicioni qeverisës e ka shtyr qëllimisht këtë seancë, të cilë thonë se koalicioni nuk i ka numrat dhe nuk i ka numrat e deputetve pra për ta votuar demarkacionin, marrëveshje kjo me përcaktimin e kufirit me Malin e Zi. Ata thonë se njohësit politik thonë gjithashtu se edhe nesër koalicioni qeverisës nuk i ka numrat për ratifikimin e kësaj marrëveshje dhe si pas tyre kjo seancë pritet të shtyhet edhe nesër. Por thonë se përveç opozitës, duke parë që edhe disa deputet të koalicionit në qeveri, pra PDK-s dhe LDK-s janë kundër kësaj marrëveshje, atëherë gjasat janë shumë të vogla që kjo marrëveshje të kaloj nesër në seancën e Kuvendit e cila pritet të mbahet pra rreth orës 11:30. Gjithashtu theksojmë se kemi edhe thirrjet e ndërkombëtarëve të cilët thonë se i bëjnë thirrje në fakt palëve në pushtet dhe opozitës që të jenë të përmbajtur nesër gjatë seancës e cila do të mbahet për demarkacionin. Pra ata thonë se Kosovës nuk i konvenon që të eskalojnë një situatë dhe skenat e ngjashme sikur se janë parë edhe në të kaluarën. Pra përfaqësuesit ndërkombëtar thonë se gjakrat duhet ftohur dhe duhet që përmes dialogut të gjendet një konsensus midis palëve dhe kjo çështje të kalojë pasi Kosova nuk ka kohë për të humbur, sidomos në proceset integruese kur edhe lidhen dy procese, pra sa i demarkacioni lidhet pra me procesin e liberalizimit të vizave, gjithashtu kemi edhe kushtin e dytë për liberalizimin e vizave, luftimin e korrupsionit dhe krimit e organizuar. Kjo është edhe theksi i përfaqësuesve ndërkombëtar të akredituar këtu në Prishtinë, të cilët thonë se Kosova ka humbur mjaft kohë sa i përket demarkacionit kësaj marrëveshje, por që sipas tyre Kosova tash institucionet e Kosovës tashmë duhet të fokusohen në çështjen më të rëndësishme, atë për luftimin e krimit të organizuar dhe korrupsionit, e cila është shqetësim mjaft i
i madh tek qytetarët e Kosovës. Pra Antigona, këto janë qendrimet e palëve në pushtet dhe të opozitës, të cilët pritet që nesër në seancën e kuvendit të bën të ditura dhe e curin se çfarë do të ndodhë brenda kësaj seance, se a do të kaloj apo nuk do të kaloj. Kjo është çështje e cila nesër do të bëhet e ditur në seancën që do të mbahet në orën 11:30 në Parlamentin e Kosovës. Faleminderit shumë, pra ndëruar shikues, kishim në lidhje të drejtë për drejtë Burim Zariqin, lidhur me seancën e nesër me të Kuvendit të Republikës së Kosovës, ku në rënd të ditës është ratifikimi marrëveshjes së shënimit të kufirit midis Republikës së Kosovës dhe Republikës së Malit të Zi. Edhe nesër Radio Televizioni 21 do të hap studion për t'ju sjellë informacione të drejtë për drejtë nga punimet e Kuvendit, por edhe nga protesta e paralajmëruar e lëvizjes së vetëvendosjes. Ne vazhdojmë tutje. Sot gjatë ditës ka dështuar takimi me liderët politik për të diskutuar demarkacionit i ftuar nga deputeti i pavarur Ramiz Kelmendi. Takimi në Kuqisht ka dështuar pasi që pozita nuk e ka pat arsyeshme pjesëmarrje në takim pa opozitën, ndërka që opozita ka deklaruar mbrëm se nëse në takim merr pjesë dhe presidenti tha që ata do ta bojkotojnë atë. Për më shumë mollësi ndjekim kronikën. Vetëm 3.5 kilometra larg kufirit me Malin e Zi është rezidenca e deputetit të pavarur Ramiz Kelmendi, i cili kishte përgatitur gjithçka për takimin lidhur me vijën kufitare me Malin e Zi, por nuk i doli ashtu siç kishte planifikuar deputeti Rugovas. Ka dështuar debati i thirrur nga deputeti i pavarur i Kuvendit të Kosovës Ramiz Kelmendi për demarkacionin me Malin e Zi, për shkak se asnjë nga përfaqësuesit e partive politike dhe krerët e tyre nuk kanë paraqitur gatishmëri që të jenë pjesëmarrës në këtë takim, ani pse e kishin konfirmuar pjesëmarrjen ditë më parë. Takimi i liderëve kokë më kokë pa ndërmjetësim ndërkombëtar, po dështoi për arsye të disa lider e kanë konfirmuar që nuk do vinë për shkak të strukturës së pjesëmarrjes së liderëve politik qeveritar. Prandaj unë mund t'i them që me keqardhë ishte një mundësi e mirë dhe një mundësi e pritur nga qytetarët që ky takim të zhvillohet kokë me kokë pa ndërmjetësimin ndërkombëtar për një çështje shumë të rëndësishme siç është demarkacioni me kufirin me Malin e Zi. Kelmendi tha se ishte deputeti i nismës Fatmir Limaj që fillimisht refuzoi takimin pasi nuk donte të ishte në një tryez me presidentin Hashim Thaçi. I gatshëm ka qenë përgjigjja e lëvizjes vetëvendosje. E mua më ka befasue përgjigjja e liderit të nismës Fatmir Limaj për arsye se lideri i Aleancës Parlamentare të Kosovës se ka konfirmuar i pari. Dhe ishte një përgjigje jashtëzakonisht konstruktive politike, që nuk i intereson fare kush është prezant, për mua është më rëndësishme se po diskutohet për temën e rëndësishme. Dhe të njëjtën gjë kanë pasur edhe liderët e opozitës. Deputeti Kelmendi përsëriti se do të votojë kundër marrëveshjes për demarkacionin me Malin e Zi. Mbetem pranë qëndrimit të votës sime ashtu siç e kam deklaruar, për arsye se jam pjesë dhe jetoj në një vend ku 99 bashkëqytetarëve të mi janë të emocionuar për këtë çështje dhe kjo ka bërë të bëm obligues që ta mbështes këtë emocion të tyre që të jemi krahas tyre. Nuk vonoj shumë dhe deputeti Kelmendi ju tha medjave të prisnin sepse kryeparlamentari Veseli dhe kryeministri Mustafa ndërkohë ja kishin konfirmuar ardhjen në takim. Megjithatë, kjo nuk ndodhi dhe gazetarët pritën më kot orë të tëra. Krejt kjo pasi që përfaqësuesit e pushtetit nuk e kishin parë të nevojshme ardhjen në takim pa pjesëmarrjen e opozitës. Kështu tha dhe kryeministri Isa Mustafa në një prononcim të tij pas dështimit të takimit të thirrur nga deputeti Ramiz Kelmendi. Dy krerët e partive opozitare në koalicion Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës dhe Nismës për Kosovën ju kanë bërë thirrje deputetëve të Kuvendit që nesër t'i thonë jo këtij versioni të demarkacionit me Malin e Zi. Kryetari Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës Ramush Haradina i ka porositur krerët më të lartë të shtetit që nesër mos të guxojnë të shesin Kosovën. Haradina dhe Lima njëherë kanë konfirmuar se nesër nuk do të marrin pjesë në protestën e lëvizjes vetëvendosje, por do të jenë në seancën e Kuvendit. Mirëdita.
Lideri i AK-s Ramush Radinaj dhe Ajnismës Fatmir Limaj, një ditë para seancës së kuvendit, në cilën si pikë e rëndit të ditës është ratifikimi marrëveshjes për demarkacionin e kufirit me Malin e Zi, kërkuan nga deputetët të jenë të vëmendshëm dhe të mos e votojnë këtë marrëveshje. Radinaj ka adresuar kritika të ashpra ndaj krerëve të shtetit. Presidenti thotë që kryeministrit Mustafa dhe kryeparlamentarit Veseli. Po ashtu i bojnë thirrje shpirtave të shitun, Hashim Thaçit, Kadri Veseli, Isa Mustafës, të shitun e të presht, shpirtave që janë edhe hena, që mos të guxojnë me shit në i pjesë të Kosovës, mos të guxojnë me shit rrugovën, gjysën e rrugovës, edhe mos të guxojnë me abo këtë keqe venë. Është gabimi më i madhë që mund me abo. Nuk mund më shef, ta shpirtat të shitun, ta shpirtat të presht, ta hena që kanë vje Kosovën, din palcë, nuk mund më shef, as prapa misis me Amerikën, as prapa përcaktimit pro Evropë e integrimi ratë antikë Kosovës. Kryetari Nismës për Kosovë, Fatmir Limaj, tha se nesër të gjithë deputetet duhet të jenë të bashkuar për të thënë jo këti variantit të demarkacionit. Aljansa dhe Nismë nesër do shkojnë në parlamentin e Kosovës, do të votojnë kundër këti variantit të demarkacionit, dhe ftojmë të gjithë deputetët e parlamentit të Kosovës, që nëse të kalojnë shablonet partijake, bindjet partijake, dhe t'jene nivellin e detyrës ashtu si që kërkon ligji, kushtetuta, cilët deputetët e parlamentit. Ne presim nëse që deputetët e parlamentit të Kosovës dhe t'jene përputhje me betimin që ta kanë dhënë kur e mbërë deputet, dhe të mbrojnë interesin nacional. Të dy krerët e opozitës e konfirmuan edhe njëherë se ata nuk do të jenë pjesë e protestave të vetëvendosjes, por kundërshtimin e kësaj marrëveshje do ta bëjnë në kuvend. Demarkacioni nuk është marrëveshje e popullit të Kosovës, por është marrëveshje personale e Hashim Thaçit, Isa Mustafës e Murat Mehes. Kështu ka deklaruar deputeti i Lëvizjes Vetëvendosje Albin Kurti, i cili ka thënë se nuk do të lejojë që nesër tradhtia të legjitimohet në kuvend. Ai ka thënë se nesër është paralajmëruar demonstratë paqësore. Vendosje ka paralajmëruar demonstrat, protest gjithë popullore paqësore për nesër të enjtën e një shtatorit, sepse ne nuk mund të lejojmë që tradhtia dhe krimi të legjitimohen në kuvendin e Republikës. Pra, ky demarkacion i kufirit me Malin e Zi është marrëveshje personale e Thaçit, Mehës, Hysenit, Mustafës, po kurse si e popullit Kosovës, kurse si e Republikës sonë dhe kombi shqiptar në përgjithësim. 205 milion shkrimet të qytetarëve në peticion, dhjetra aksione opozitare, qindra tubime publike e manifestime për Republikën, qindra mira qytetarë anë në banë Kosovës dhe jashtë saj në protesta e demonstratët e ndryshme përfshirë këtu edhe ato më të mëdha në Kosovën e pas luftës që mbajtën pikrish në këtë vit, tregojnë e dëshmojnë që edhe drejta edhe fuqia janë në anën tonë. Policia e Kosovës ka njoftuar ndërkohë se ka bërë të gjitha përgatitjet e nevojshme për hartimin e planit operativ për menaxhimin e sigurisë gjatë protestës e cila pritet që të mbahet nesër në kundërshtim të ratifikimit të marrëveshjes për demarkacionin me Malin e Zi. Kosovës detyrat dhe veprimet në saj i ndërmerë gjithëherë duke u bazuar në ligje dhe në procedura standarde të operimit, duke pas parasysh edhe respektimin e të drejtave njërzore, dhe ne jemi të gatshëm që të kryejmë detyrat dhe autorizimet tona ashtu siç e parashikon ligji. Normalisht aty ku ka edhe shkelje të këtyre procedurave ligjore, ne do të ndërmarrim veprimet e nevojshme ligjore dhe jemi të gatshëm për të përballuar me çfarëdo situatë që mund të paraqitet. Një ditë para se marrëveshja e demarkacionit të hidhet për votim në parlament, ambasadori i Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Prishtinë Greg Delauy ka rikonfirmuar qëndrimin pro demarkacionit të shtetit më mik dhe aleatin kryesor të Kosovës Shteteve të Bashkuara. Parlamenti duhet të votojë në favor të marrëveshjes. Marrëveshja për shënimin e kufirit, ashtu siç është arritur nga komisioni, thotë se kufiri është i njëjti që ka ekzistuar që prej vitit 1974. Është kufiri që shihet në flamurin e Kosovës dhe është kufi me një shtet mik, ka thënë Delauy në intervistë për Gazetën Ekspres dhe ka kritikuar partitë që po kërcënojnë me vrasje të kundështarve politik duke theksuar se gjithë kjo që po ndodh është luftë për pushtet.
Përmes një postimi në Facebook, ambasadori britanik në Kosovë Rory O'Connell ka theksuar se çështja e demarkacionit është krejtësisht çështje bilaterale midis Kosovës dhe Malit të Zi, për cilën duhet të vendosin vetë deputetet e Kuvendit të Kosovës se a do ta ratifikojnë apo jo. Marrëveshja konfirmon kufit aktual. Demarkacioni përcakton ku ndodhet kufiri, jo ku duhet të jetë. Por Kosova është shtet sovran i pavarur dhe është e drejtë e Kuvendit të Kosovës që të vendosë a duhet ta ratifikojë marrëveshjen. Është përgjegjësia juaj, ka thënë O'Connell. Ndërkohë edhe ambasada gjermane në Prishtinë ka bërë publik qëndrimin e vet rreth seancës së nesërme të Kuvendit të Kosovës. Kjo ambasadë bën thirrje për debat të qetë, demokratik dhe konstruktiv, duke theksuar se të gjitha pikpamjet politike kanë të drejtë që të dëgjohen dhe protestat paqësorë janë e drejtë e çdo qytetari në një demokraci. Megjithatë, kërcënimi ose përdorimi i dhunës për të friksuar kundërshtarët politik dhe për të ndikuar në debat është i papranueshëm. Ambasada gjermane i inkurajon të gjitha palët për të marrë parasysh gjetjet e komisionit ad hoc ndërkombëtar të ftuar nga presidentja Jahjaga, i cili në muajin mars të këtij viti erdhi në përfundim se procesi është në përputhje me normat ndërkombëtare. Ndërkaq presidenti Hashim tha që nuk është marrë sot fare me çështjen e demarkacionit. Ai bashkë me drejtorin organe e doganave, mfalni Lulzim Rafuna dhe drejtorin e policisë Shpend Maxhuni vizituan pikën kufitare në Jarinje në kufi me Serbinë. Presidenti Hashim Thaçi gjatë vizites në pikën kufitare në Jarinje u njoftua me ecurinë e punës së doganierëve në këtë pikë. Edhe në rast se dikush është në stoplinë, është i kërkuar për një gjykatë apo institucion, automatikisht se do të flasë për sinjalizën. Tha se doganierët shqiptarë dhe sërbë po punojnë në bazë të ligjeve të Kosovës. Dhe standardeve evropiane, e gjithë ky normalitet i kësoj gjendje këtu, i këtij funksionimi normal është rezultat edhe dialogut që kemi zhvilluar në Bruxelles për lëvizjen e lirë të njerëzve dhe mallrave. Në të njëjtën kohë jam tepër mirë që shoh një situatë krejt normale, një situatë e komunikimit, por edhe qarkullimit të njerëzve. Tani kemi edhe luftimin e ekonomisë jo formale. Ndërsa drejtori i doganës së Kosovës Lulzim Rafuna dhe ai i policisë Shpend Maxhuni thanë se kontrollin e pikën kufitare në Jarinje kanë ndikuar në rënjen e kontrabandës dhe në luftimin e korrupsionit. Informova presidentin me gjithë progresin që kemi bërë, me gjitha procedurat që i zbatojmë në këtë pikalim doganor në Jarinje, me rritjen e të hyrave që prezenca jonë këtu, vendosja jonë sipas marrëveshjeve të Brukselit që kanë ndikuar që të vendosim këtu, kanë ndikuar që ta luftojmë ekonominë jo formale, kemi rënje të kontrabandës, kemi luftim të korrupsionit dhe në të njëjtin kohë kemi krijuar një ambient të sigurt, një ambient të motivuar për gjithë investitorët e ujë që të vinë të investojnë në vendin tonë. Është më së vërtetë që tashmë kemi një situatë mjaft stabile, mjaft të qetë dhe kjo është arritur mbi të gjitha në realizimin e veprimeve të koordinuara që ndodhen brenda tre institucioneve të Republikës së Kosovës. Ne do të vazhdojmë në përmbushjen e gjitha objektivave të qeverisë Republikës së Kosovës dhe të shtetit Kosovës, duke qenë çdo herë në gjendje dhe të gatshëm për të përballur me të gjitha kërkesat e nevojat që mund parashihen për policinë e Kosovës në kuadër të menaxhimit të integruar të kufirit. Në përcjellje të presidentit Thaçi gjatë zhvillimit të vizitës në veritë Mitrovicës ishin 5 automjete të njësisë speciale të policisë së Kosovës. Ka përfunduar seanca gjyqësore ndaj 6 aktivistëve të lëvizjes vetëvendosje të arrestuar për sulmin e 4 shtatorit në ndërtesën e Kuvendit të Kosovës, por gjyqtarët e gjykatës themelore të Prishtinës nuk kanë marrë asnjë vendim për Adde Arifin, Astrid Deharin, Adea Batushën, Egzon Halitin, Petrit Ademin dhe Frasher Krasniqin. Vendimi për 6 aktivistët e vetëvendosjes përfshirë edhe zëdhënësin Krasniqi, pritet që të merret nesër nga gjykata. Ndërkaq, të arrestuarit pas paraqitjes në gjykatë janë kthyer në paraburgim, derisa prokuroria ka kërkuar masën prej 30 ditësh. Ndërkohë familjarët e 6 aktivistëve televizjes vetëvendosje kanë bajtur një konferencë për media para stacionit policor qendër në Prishtinë. Kanë thënë se armët e gjetura u takojnë atyre dhe jo fëmijëve dhe se janë të papërdorura. Sipas tyre policia dëshiron që t'u hedh këtë sulm aktivistëve pa pasur faj ata. Konferencën mbajti edhe policia e Kosovës, ku sqaroi edhe njëherë ecurinë e hetimeve pas sulmit në ndërtesën e Kuvendit të Kosovës. Familjarët e aktivistëve të vetëvendosjes që u arrestuan dje u shprehen se gjatë bastisjes, policia e Kosovës gjeti armë, por siç thonë, ato nuk u takojnë aktivistëve të arrestuar. Gjatë bastisjes, pas tjerash, konfiskime tjera, kanë marrë edhe armën,
cila ka qenë pronë një mja, atë e kam trashëgu si suvenir nga lufta qytetare e Kosovës, edhe nuk e kam përdor kur, ju kam deklaru edhe atyne. Po armët janë të mirë, mi kalon djali ndjerë, astitja që ka dit ato armë, ato kanë qenë konzervume, nuk janë përdor, si kujtim djalit, jo armë, po edhe bomba atomike me mbaston, unë të ta kisha mbajtë. Policia kur hynë në djenë shpe, më në gjas herët, më pa në pi armë dhe ja dërzova armë. Ato armë e kom trashëgim prej babë gjyshit, babës edhe e kom pasë në e kom pa leje, bona kërkes prej policijës, ta kom ma këti, ta kom në gjë leje, ta shkopet një ta atjen stacion, ta fshirë ta shkopotojnë, edhe ato helmetat që i parë djenë televizion, ato jenë personal të mirë. Gjaditës ndërka që reagoj sërish policia e Kosovës, drejtori kundër terrorizmit në policinë e Kosovës, Fatos Makolli tha se njëri prej të arrestuarve të djeshëm dyshohet se kreu sulmi në kuvendin e Kosovës. Si pas ti në identifikimin e tyre, kanë ndihmuar edhe letre e dërguar në media nga të ashtu quajturit rrugavasit. Pas grumbullimit gjitha këtyre provave, fizike, kemi ardhur në fundim se personat e arrestuar, duke vepruar në grupë, me role të mëdha, kanë organizu, planifiku dhe kanë ekzekutu sulmin ndaj kuvendit të Republikës së Kosovës. Dhe atë, fillimisht, duke hapur emailin përmes të cilit është kishu komunikata disa ditë më parë, duke bler motorin me datën 17 korrik, duke ekzekutuar sulmin me datë 4 gusht, dhe duke dërguar emailin për marrjen e përgjegjësisë në datën 5 gusht 2016. Personi i cili është involvuar në këtë që po e thonë jo, është një nga persona, 6 persona të arrestuar. Por në vetëvendosje thonë se qeveria nuk i duron të rinte për ka ditur e të ditur, prandaj edhe i arreston ata. Është e qartë pse ky regjim arrestoi pikërisht ta 6 aktivistë të rinë. Regjimi nuk i duron dot të rinë të përgatitur dhe ditur që as nuk blihen dhe as nuk i tutën regjimin. Me angazhimin e tyre në komunitet, ta 6 aktivistë të rinë janë shembull jo vetëm për bashk kombasit e tyre, po edhe për bashk moshatarët e tyre në Evropë dhe me gjërë. Familjarët e të arrestuarve thonë se gjatë aksionit të djeshëm të policisë u janë dëmtuar në mas të madhe shtëpite banesat e tyre. Adea Batusha, Astrid Dehari, Adea Rifi, Egzon Latifi, Petrit Ademi dhe Zëdhën Sifrashër Krasniqi janë 6 aktivistët arrestuar në dyshimin se kanë kryer sulmin ndaj ndërtesës së kuvendit të Kosovës. Në vazhdim ju sillim për mbledhjen e shkurtër të lajmeve. Në mbledhjen e sotme, qeveria e Kosovës ka marrë vendim për ndarjen e mjeteve financiare në vlerë prej 50.000 euro për qytetarët e Republikës së Maqedonisë, të cilët janë goditur nga vërshimet me datën 6 dhe 7 gusht. Qeveria po ashtu ka miratuar edhe projekt ligjin për akreditimin. Ministri i Tregtisë dhe Industrisë Hikmeti Bajrami ka thënë se aplikimi i procedurave dhe standardeve të parapara me legjislacionin e Bashkimit Evropian do të ndikojë në përmirësimin e cilësisë së produkteve të prodhuara në Kosovë. Qeveria ka marrë vendim për ndarjen edhe të 80.000 eurove për kryerjen e obligimeve për vitin 2015 dhe 2016 për kryerjen e obligimit financiar të qeverisë së Kosovës në Këshillin për Bashkëpunim Rajonal me Selinë Sarajev. Zyra e Bashkimit Evropian në Kosovë, së bashku me partneret e saj dhe të Kosovës, shënuan përmbylljen e projektit të binjakëzimit e financuar në Bashkimin Evropian, që i ka mbështetur institucionet e Kosovës në luftën kundër krimit të organizuar dhe të korrupsionit. Vlera e përgjithshme e projektit është 1.8 milion euro. Projekti i binjakëzimit i Bashkimit Evropian, fuqizimi i kapaciteteve hetuese kriminale kundër krimit të organizuar dhe të korrupsionit, i filluar në mars të vitit 2014 e ka përkrahur Policinë e Kosovës, Inspektoratin e Policisë së Kosovës dhe Këshillin Prokurorial të Kosovës. Policia e Kosovës ka konfiskuar 65 kg drogë në rajonin e Pejes, pikërisht në Nabërgjan dhe në Klin. Me këtë rast ka arrestuar 4 të dyshuar. Gjatë bastisjes, policia ka konfiskuar edhe municion dhe pajisjet e tjera ndihmëse për armë. Të dyshuarve i është caktuar ndalimi policor 48 orë. Përfaqësuesit e sindikatës e administratës policisë, shërbyesve civil dhe Këshilli për mbrojtjen e të drejtave dhe lirive të njeriut kanë diskutuar sot për gjendjen e punëtorëve të dëbuar me dhunë nga puna në vitet e 90-ta. Ata kanë thënë se ndjehen të diskriminuar nga institucionet e vendit dhe kërkojnë realizimin e të drejtave të tyre. Kryeministri
Njohja e statusit si të përndjekur politik gjatë viteve 1990-1999, pagesa e stazhit të punës si dhe miratimi i një udhëzimi administrativ për kontributin e dhënë, janë kërkesat e sindikalistëve të dëbuar me dhunë nga puna drejtuar qeverisë së Kosovës. Që qeveria e Kosovës urgentisht të gjithë të përndjekur në politik, të cilët kanë aplikua edhe ata që do të aplikojnë, t'jau prënojnë statusin e përndjekurit politik, si t'jau ka prënua për shemull punëtorve të arsimit dhe shëndësis, t'jau prënojnë. Të gjithë stazhin e punë, stazhin kontribut vend, pa e pagua kontributet. Zirit qeveria sa më parë një akt ligjor t'a procedojnë në kuvend dhe çështja e periudhës të viteve 90-99 të rregullohet. Nën kryetari i sindikatës së policisë së Kosovës, Shaban Tasholli, kujton punën e bërë gjatë viteve 90, thot se ishin vite të vështira. Ato kanë qenë vite shumë të rënda, edhe ne në vitin e 92 jemi të përgosëm mbi 300 njerëz të përndjekur të përgosëm. Ne kemë detyra konkrete që kemi punu në atë periudhë. Për një urinë e juve, tani e thamone se kam qenë koordinator i sigurimeve të objektet të shkolla, të Universitetit Kosovës, ku kam dëshmi, unë kam marrë rrogën 20 euro, personalisht unë kam marrë rrogën 20 euro, me mbi 50 polet që këna ban sigurimin e objekteve shkollore në atë periudhë. Edhe tani shtrohet pyetja, cili koka kontributi ju në atë periudhë 1999. Në mbështetje të këtyre sindikalistëve është edhe Këshilli për mbrojtjen e të drejtave dhe lirive të njerëzit. Ne kemi mbështetur dhe ne llogarisim qoftë në diskriminim, qoftë bashkë në ndarje, ta quaj tash kurse me disloj. Të gjithë ka punuar, të gjithë nuk ka pasur mundësi të japë kontributet, sepse ka qenë kërkesë, atëherë mos paguam kontributet për juën 1998. Ky takim u mbajt në prag të shënimit të përvjetorit të grevës së 3 shtatorit të vitit 1990. Që ka ndonë çdo gjë e ka... Jeni me programin e Radio Televizionit 21, magazinin informative 21 Live News e vazhdojmë me informacione nga Maqedonia. Mbrëm ka skaduar afati i parashtrimit të ankesave nga antarët të Komisionit Shtetëror të Zgjedhjeve për listën zgjedhore. Aktualisht jashtë listës kanë mbetur 30.500 qytetarë të Maqedonisë, por zëvënësi i Komisionit Shtetëror të Zgjedhjeve për Televizionin 21 ka thënë se të gjithë ata që do të kenë edhe një shans për të kthyer përsëri në listën zgjedhore. Për më shumë ndjekim kronik. 30.467 votuesit e kontestueshëm që mbeten jashtë listës së votuesve e kanë edhe një shans tjetër për të fituar të drejtën e votës. Zëdhënësi i Komisionit Shtetëror Zgjedhor Admir Shabani theksoi se ata mund të regjistrohen gjatë 15 ditëshit të parë pas shpalljes së zgjedhjeve, duke u paraqitur në zyrat rajonale të KSZ-s. Nuk mund të themi në këtë moment se këto persona nuk do të kenë të drejtë vote, pasi që këto do të kenë edhe një mundësi që të paraqiten deri te zyrat rajonale të Komisionit Shtetëror të Zgjedhjeve gjatë kohës së inspektimit publik të listës zgjedhore, kur edhe do t'ju mundsohet që me plotësimin e kërkesës dhe parashtrimin e dokumentit përkatës si dëshmi, do me thonë letër njoftimi valid ose pasaport valide, që edhe njëherë të regjistrohen në listën zgjedhore dhe t'ju mundsohet edhe drejta zgjedhore në zgjedhjet që do të mbahen, do me thonë zgjedhjet parakoshme parlamentare. Gjë pas ditës ka doja fati 10 ditor gjatë të cilit antarët e KSZ-s mund të parashtrojnë ankesë në lidhje me pastrimin e listës zgjedhore. Rregullat parashinin që së paku 3 antarë të parashtronin ankesë për kontroll e shtesë, e më pas ajo të shqyrtohej nga KSZ-ja. Mirëpo me që asnjë nga antarët nuk parashtroi ankesë, KSZ vendosi që lista zgjedhore e publikuar me 23 gusht të vitit 2016 është finalizuese. Nga gjithsej 39.502 votues të kontestueshëm, vetëm 8.922 verifikuan të drejtën e tyre të votës. Deri te Komisioni Shtetëror i Zgjedhjeve u paraqitën 8.922 personë. Pre atyve, 8.922, 21 flet paraqitje nuk u pranuan për arsye të ndryshme, do të thonë dokument jo komplet, dokument i skaduar ose dokument tek i cili nuk përputhen të dhënat në listën zgjedhore. Gjithashtu Komisioni Shtetëror i Zgjedhjeve nga ky numër 39.502 personave bëri edhe kërkesa fakt kontrole shtesë,
duke pas parasysh edhe shkresën që erdhi nga drejtoria për udhëheqjet e librave AM, ku konstatua se nga ky kontingent i personave prej 39.502 personave, 20 prej tyre është konstatuar se janë të vdekur. Nga Komisioni Shtetëror Zgjedhor bëjnë thirrje që të gjitha ata persona që rrezikojnë të shlyhen nga lista e votuesve duhet të shfrytëzojnë mundësinë për të regjistruar në afatin e ardhshëm dhe se për këtë duhet të posedojnë vetëm një dokument personal valid. Aktorët e teatrit të Gjilanit protestuan para zyrës së kryetarit të kësaj komune Lutfi Haziri. Ata me këtë rast kërkuan zgjedhjen e statusit të teatrit të Gjilanit, mos ndërhyrjen politike në zgjedhjen e drejtorit të këtij institucioni, si dhe pagat për aktorët rezidentë të teatrit, të cilat tash 3 muaj nuk e kanë marrë. Gjithçka filloi kur aktoria Adriana Matoshi, një herësh antare e këshillit drejtues të teatrit të Gjilanit, postoi në Facebook një status ku deklaron se kryetari i këtij këshilli ka deklaruar që ka presion politik nga zyra e kryetarit të Gjilanit që drejtori i teatrit të mos zgjedhet aktori Erson Zymberi, por kundër kandidati i tij, Bashkim Nexhipi, i cili një herësh është kryesues i sektorit për kulturë në këtë komunë. Mund të ketin dhe vetë cilët mund më thirë në emër kryetarit Haziri, për me shfrytzu gjoj autoritetin e ti në shumë vene, kjo që është praktike keqe e këti veni, mirë po, më me thonë me përgjësit plus shef kabinetit që jam që asë një moment kryetari Haziri nuk kanë diku në emnimin e drejtorit të ri të teatrit. Por kjo nuk e ka bindur gjysmën e aktorëve rezident të teatrit të Gjilanit, të cilët kishin vendosur që të protestonin para zyrës së kryetarit të kësaj komune me disa kërkesa. Ekziston ndërhyrje politike, konkursi cili u bë pat ndërhyrje politike, domethënë edhe jemi vetëdijshëm edhe kemi deklaruar që ka pas. Edhe problemi tjetër është problemi i pagave, domethënë që në vonu që 2 muaj edhe pse kemi kontrata të rregullta me komunën, edhe problemi ndoshta më i madh si pasoje cili dhe më thonë vinë shumë probleme tjera, është problemi statusit teatrit i cili nuk është miratun në kuvend. Teatri i Gjilanit aktualisht ka 12 aktorë rezident dhe gjysma e tyre munguan në protestën e së mërkurës. Një gjë e tillë si pas aktorit Avni Shkodra ka ndodhur për dy arsye. Dy vajza janë pushim, Safete Mustafa dhe Tringa Hasani. Alban Shahiqi nuk ka dasht me dalë për shkak të ndjeshmëris se Sabedin Shahiqi është kryetari i këshillit drejtues, kur Tim Shahiqi është udhëherës i njësisë për kulturë. Edhe tre tjertë, a katër, nuk përdi sakt se janë marë Ramadan Kurti, Emine Toska, Mereme Berisha, nuk erdhën protest me gjasë ju kanë nështru presionit politik. Televizioni 21 ishte i pranishëm në kohën kur aktorët e gatshëm për protest umblodhën para teatrit dhe pran tyre ishte edhe Bashkim Nexhipi, udhëheqës i sektorit të kulturës në këtë komunë, një herësh kandidat për të drejtuar teatrin e Gjilanit. Ai, edhe pse u bën të thirrje aktorëve të teatrit për mos pjesëmarrje në protest, thotë se nuk kishte bërë ndonjë presion ndaj tyre. Ishte vullneti tyne, a presioni nuk ka pas të aktorët që mos dalin protest, ato është drejtë tyra me dalës. Edhe ata e kam pa që është një interes personal. Nexhipi me këtë rast akuzoi kundër kandidatin e ti, Erson Zymberin, për keqpërdorime në këtë teatr. Është një autobus i cili është ble dhe është bo prone teatrit me vullnetin e njerëzve të mirë, ardashës, të cilët jam lidhë ka me paret vogla, 20, 50, dikush ma shumë, edhe është ble një autobus për teatr. Aja pronë është shitë në menaxhimin e këtyre dy persona. Do të thonë, mirë po, Zymberi këtë akuzë të Nexhipit nuk e mori seriozisht. Jo, për çfarë? Autobusin se kemi shitë, ne autobusin e ka shitë komisioni i cili ka vlerësu, po këtë punë edhe mas shumë të edhe mas mirë të drejtoresha, ish ushtrusja detyres e këti teatri Adriana Matosh. Debati mes këtyre dy kandidatëve për drejtor të teatrit të Gjilanit nuk përfundoi vetëm me deklarata zyrtare. E di që e kum sakrifiku vetëm për Mia Andresh. Vetë i vetmi që ka punuar më shumë ti çfarë. Ai ka çifert i tribuna, vetë Këshilli drejtues i teatrit të Gjilanit ka dërguar kërkesë në zyrën e kryetarit të kësaj komune Lutfi Hazirit për anulim të konkursit për drejtor të këtij institucioni, gjë që ende nuk është vendosur pasi që Haziri është në pushim.
Sonte fillon edicioni 6 i festivalit Hynesha në Fron, ku do të shfaqen 40 filma të metrazhit të gjatë, të mesëm dhe të shkurtër. Në këtë edicion të festivalit, adhuruesit e filmit do të kenë mundësi të shohin filma nga Evropa, Amerika dhe nga Azia. Filmat artistik do të shfaqen në ambient të hapur, siç është amfiteatri, në ambient të mbyllur, brenda stacionit si dhe në ambient lëvizjes duke u thtuar me tren. Kineman vendore do të përfaqësoj filmi Balkoni i Lendita Zeqirej. Shkuar së ndëruar, këto ishën të gjitha informacionet që kemi përgatitur për këtë edicion të magazines informative 21 Live News. Për informacionet më të fundit, klikoni rtv21.tv. Unë ju falenderoj për vëmendjen dhe miru pafshë.